Enca më në fund vendosi të hedhi në Instagram një foto totalisht pa make-up. Po fare, duket shumë qartë që këngëtarja është tamam se që ka bërë natyra, me vetulla, të cilat i duken tamam si kur janë bërë me laps. Por jo, i ka të vetat, me molzat që duken tamam si kur i ka me rouge. Por jo, i ka vetashtu. Qerpikët, sa të bukura. Tamam si kur si ka falco. Edhe syt i duken si kryera. E habitshme. Çfarë bukurie natyrale. Armina ka postuar këtë foto në të cilën duke tamam si një Barbie brune. Ajo është veshur e gjitha në moskino dhe këpucët lëputin, sigurisht nuk qëndrojnë jashtë vëmendjes sonë. Me sa duket, Arminës po i ecin punët mirë me biznesin e ri, pasi këto marka nuk janë dhe aq të lira. Pavarësisht kësaj, bukuroshja shkruan ndër të tjera se kjo foto i duket fani. Pse jo, fani po si. Elhajda Dani ka ndarë sot me ne lajmin më të bukur që kemi marrë ndonjëherë në lidhje me pjesëmarrjen e Shqipërisë në Eurovision. Këngëtarja përfundimisht nuk do të këndoj këngën me të cilën u paraqit në festivalin e fundvitit, por është duke përgatitur një material të ri me djemtë talentuar Zapp & Chris. Duke patur parasysh punët e mëparshme të kompozitorëve të talentuar, dhe sigurisht zërin e Elhajdës, me siguri këtë vit Shqipëria do të shkëlqejë. Oh, më në fund. Ronan Ishliu, e njohur tashmë jo vetëm për zërin dhe talentin, por edhe për natyrën moskokçarse, ka postuar këtë foto në Instagramin e saj personal. Ky gripi na ka kapur të gjithëve dhe vështirë se ka ndërmend të na lërë të qetë. Duket qartë se Rona është sëmurë dhe ajo e ka theksuar edhe në nënshkrimin poshtë fotos. Të shkuara Rona. Bleona, duam apo nuk duam ne, është sërish në qendër të vëmendjes. Ajo sapo është bërë pjesë e jurisë X Factor dhe ka postuar këtë foto ku duket me fustanin e saj tepër konservativ dhe me nënshkrimin vërtet për të vlerësuar në fakt. Ajo thotë: X Factor ishte i vetmi motiv që mund të më kthente në Shqipëri. E vlerësoj këtë karrige që do të më jap mundësinë të ndaj eksperiencat e 10 viteve pune në një treg të madh si Amerika. Oh, Leona, faleminderit që erdhe, nuk dim si të tash problem. Jemi gjithë sy e vesh.